Si që kam bërë me dije në kryet herës të nderuar, teleshikues në kuadër edhe të situatës së krijuar në mbar vendin për shkak të motit keq, një ndër elementet më të rëndësishëm është sigurimi i furnizimit me energji elektrike. Furnizimi i cili kërkohet edhe në cilësi dhe të vinë në kohën e duhur. E dihet që CEZ Shpërndarje është kompania e cila e mundson një gjë të tillë. Jo vetëm për banorët që aktualisht janë të izoluar dhe kanë nevojë imediate për energjinë elektrike, por natyrisht cilësia e furnizimit me energji dhe mënyra se si ajo transmetohet përbën disa elemente rëndësishëm të funksionimit të jetës normale të vendit, si për konsumatorin familjar, ashtu edhe për biznesin, për ente publike apo private. Për diskutuar lidhur me këtë çështje, për projektet që CEZ ka ndërmarrë në kuadër të përmirësimit të performancës, të organizimit të brendshëm, në kuadër të nevojës për të përmbushur atë qëllim primar që i ka vënë vetes në kryet herës për ofrimin e energjisë elektrike me cilësi sa më të lartë, ne do të zhvillojmë një bisedë në studio në minutat në vijim. Në studio me mua është drejtori menaxhues i kompanisë CEZ Shpërndarje, zoti Admirim Lakra. Zoti Admirim, mbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Ndërkohë që në një lidhje të drejtë për drejtë kam edhe shefin e ekspertëve ndërkombëtar të CEZ Group, zotin Karel Vanish. Mbrëma zoti Vanish, faleminderit që keni pranuar ftesën tonë. Dobry wieczór, a dziękuję, że ste tady. Dziękuję, a dobry wieczór wszem. Gjithashtu ju falenderoj dhe ju uroj mirëmbrëma. Natyrisht do të kemi këtë përkthim në simultan që realizohet nga gjuha çeke nëpërmjet përkthyesit që është vënë në dispozicion të ABC News në këtë mbrëmje. Do të rikthehem dhe me zotin Vanish për të kuptuar më shumë lidhur me qëllimin e ardhjes së tij në Shqipëri, çfarë realizimesh ka arritur CEZ Shpërndarje të sigurojë që nga hera e parë kur bëri një premtim përballë publikut të shqiptar dhe si e përkufizon ai eksperiencën në Shqipëri, por le të them me zotin Admirim, i cili në fakt sot e ka marrë dhe zyrtarisht këtë detyrë, ndaj uroj suksese. Faleminderit. Zoti Admirim, ju keni eksperiencë, natyrisht vini nga një detyrë për të shkuar në një detyrë, por gjithnjë duke pasur këtë impenjim. Në momentin aktual unë krye detyrën e drejtorit të divizionit të shpërndarjes pranë CEZ Shpërndarje dhe sot kam marrë detyrën e drejtorit menaxhues të kompanisë. Urime. Dhe në fakt është në kuadër të një riorganizimi për cilin do të flasim edhe më vonë, por meqense jemi në kushtet të një situate emergjence, fatkeqësisë natyrore. A keni një informacion lidhur me mënyrën se si po procedohet për sigurimin me furnizimin me energji elektrike këtyre zonave? Unë problemin do të trajtoja pak më gjerë, duke të ndarë në dy pjesë. Në radhë parë duhet të theksoj cila është situata totale në të gjithë vendin e furnizimit me energji elektrike dhe pastaj do të përqendrohem më tepër në atë që është dhe tema kryesore e ditës për çdo qytetar sot në vendin tonë, cila është situata e furnizimit me energji elektrike të zonave në veri lindje apo në jug lindje të vendit, zonave të bllokuara nga bora. Në radhë parë unë duhet të theksoj se pa dashur të përsëris ato që janë thënë edhe më parë, se aktualisht rrjeti i shpërndarjes së energjisë elektrike apo sistemi elektroenergjetik në tërësi në Shqipëri, përmes një muaji e gjysmë shpërndan një sasi energjie rekord për konsumatorët shqiptarë. Sa? Konsumi i energjisë mesatarisht çdo ditë është 26 milion kilowattor, ndërkohë që në të njëjtën periudhë të vitit kaluar apo piku i konsumit në dimrin e kaluar ka qenë rreth 22 apo 23 milion kilowattor. Dhe ajo çka është më e rëndësishmja, kjo energji shpërndahet për konsumatorin shqiptar, për rrjetin e shpërndarjes në Shqipëri për një periudhë 45 ditore. Domethënë nuk janë ditë sporadike. Ne kemi arritur të shpërndajmë 27.5 milion kilowattor, një shifër shumë e lartë në ditën e vitit të ri, në datën 30 apo në datën 31 dhjetor në festat e fundvitit, dhe ndërkohë gjatë gjithë kësaj periudhe jemi duke shpërndarë 26 milion kilowattor. Si sigurohet? Kjo për mua tregon ka dy aspekte. E para tregon që nga anë e qeverisë shqiptare, nga anë e korporatës elektroenergjetike, janë marrë masat që të shpërndahet çdo kilovat që nevojitet nga anë e konsumatorit shqiptar, por nga ana tjetër, fakti që nëpërmjet rrjetit shpërndarjes, një rrjeti që duhet pranuar që krahasuar me rrjetin e shpërndarjes në vendet më të zhvilluara të Evropës, është një rrjet i amortizuar, është normale që ta pranojmë këtë, dhe CEZ-i normalisht që trashëgoi një rrjet pak a shumë të amortizuar të shpërndarjes. Nga ana jon është implementuar plani i investimeve apo plani i mirëmbajtjes në vitin që kaloi me një eficiencë të lartë, gjë kjo para që ka bërë të mundur që të shpërndahet një sasi energji elektrike në shifra shumë të larta dhe një shifër rekord për gjithë këtë periudhë që po kalojmë. Cila është situata në zonat më problematike, në zonat e bllokuara nga bora? Nga ana jon janë marrë të gjitha masat që situata të kalojë në mënyrë sa më normale. Çfarë nënkuptoni kur janë marrë gjitha masat? Është krijuar shtabi qendror i emergjencës, nuk janë gjëra formale, por janë gjëra të cilat funksionojnë çdo ditë. Është krijuar shtabi qendror i emergjencës dhe janë krijuar shtabet lokale të emergjencës. Në çdo rajon apo në çdo qendër ku ka problematikën e bllokimit nga të bora apo të përkeqësimit të situatës nga ana e motit keq. Qoftë shtabi qendror, qoftë shtabet lokale janë pjesë e një strukture të madhe të emergjencës të ngritur nga qeveria shqiptare.
Gjithashtu kemi një marrëveshje me operatorin e sistemit transmetimit dhe unë duhet i falenderoj dhe drejtuesit e operatorit sistemit transmetimit për përgjegjësinë qoftë profesionale, qoftë dhe qytetare me cilin kanë po përcjellit së bashku me ne situatën që po kalojmë. Unë do të thosha që avari tepër të rënda që kanë ndodhur në zona tërësisht të bllokuara nga borra, që në linjat e tensionit lart, në linjën e CEZ-it tensionit lart, Kukës-Krum, Kalimash-Krum, grupet tona kanë punuar bashkë deri në orët e para të mëngjesit dhe kanë arritur të riparojnë këtë avari. Po ashtu mbrëm ka qenë një avari po nga moti i keq në linjën e tensionit lart të OST-s, fusharës Kukës, dhe është punuar nga ekipet qoftë CEZ Shpërndarje, qoftë OST-s, ekipet tona kanë qenë në ndihmë dhe kanë asistuar grupet e OST-s, dhe po në të njëjtën mënyrë dikur rreth mesnatës është mundur që të riparojë dhe që gjithë zona veriore të furnizohet me energji. Në cilat zona nuk ka energji aktualisht? Për shkak të avarive apo çfarë? Aktualisht avarit duhet pranuar një gjë, se unë e thash dhe më parë, situata në të cilën ndodhet rrjeti, dhe aq më tepër duke i shtuar kësaj gjendje në të cilën ndodhet rrjeti në vendin tonë, duke i shtuar dhe kushtet jo të zakonta të motit, erën e fortë, dëborën dhe motin tepër të ftohtë, duhet pranuar që edhe në vendet më të zhvilluara të Evropës, nuk është rasti këtu dhe një të përmendim se ku e se si, për dhe në vendet më zhvilluara të Evropës ka avari, ka ndërprerje të paplanifikuara dhe ka avari ndërprerje të energjisë elektrike. Sigurisht që edhe në vendin tonë ka. Ne jemi të organizuar dhe punojmë 24 orë non-stop. Jeni në gatishmëri. Në gatishmëri. Nga e merrni informacionin zakonisht? CEZ Shpërndarje ka një informacion normal bazuar, janë krijuar 5 qendra dispatcher. Në fund të vitit 2010, bazuar në praktikat më të mira të CEZ Group, janë krijuar 5 qendra dispatcher. Nëpërmjet këtyre 5 qendrave dispatcher, ne kemi informacion të saktë në çdo moment se në cilat linja nuk kemi energji, në cilat sa konsumator kemi pa energji. Ajo që do të theksoja tjetër është se nëpërmjet kësaj strukture, për herë të parë në vendin tonë ne arrim që të komunikojmë me qeverinë apo me endin regulator të energjisë sipas standardeve bashkëkohore evropiane, ne arrim që të komunikojmë lidhur me numrin e konsumatorëve që janë pa energji, lidhur me arsyet e mungesës e energjisë, me numrin e konsumatorëve, me kozgjatjen e avarive dhe të gjitha këto. Ju ndërhyni në kohë reale, zotja? Ne ndërhyjmë në kohë reale dhe ne punojmë 24 orë. Aktualisht mund të ketë zona të vogla, unë mund të them që kam kënaqësinë të them që zona të tilla problematike si Peshkopia, Bulqiza apo Kuksi, nga informacioni që unë kam para se të hyja në emision, janë totalisht furnizuara me energji. Problem për shembull mund të kemi në Grykën e Valbonës, akoma nuk kemi arritur që të hyjmë dhe që ta riparojmë avarinë. Kërkesa ju më thatë është në nivele rekord për energji elektrike. Ndërkohë që ka informacione që Bullgaria dhe Rumania kanë ndërprerë eksportin, Serbia, Maqedonia kanë shpallur gjendjen e tyre të jashtëzakonshme, gjë e cila krijon pikpyetje lidhur me mundësinë e përballimit deri në fund të këtij dimri të vështirë të kësaj kërkese. Unë jam përfaqësues i CEZ Shpërndarje dhe ajo çka unë mund të konfirmoj nuk mund të dalë jashtë atij kuadri që ne brenda informacionit që ju keni dhe asaj që u realizoni. Ajo çka unë mund të them është që nuk ka pasur asnjë shenjë të një krize energjetike në vendin tonë apo të një mungese të energjisë. Ajo që unë mund të them, kam thënë edhe më parë, është që nga ana e qeverisë shqiptare, Ministrisë së Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, apo nga ana e endit rregullator të energjisë, që është institucioni që rregullon marrëdhëniet dhe detyrimet ligjore që CEZ Shpërndarje ka për furnizimin non-stop të konsumatorëve me energji, është bërë dhe vazhdon që të bëhet një presion në kuptimin e mirë të fjalës mbi CEZ-in që ne të shpërndajmë çdo kilovat, ne të riparojmë në kohë reale çdo avari dhe të shpërndahet çdo kilovat për cilin ka nevojë konsumatori shqiptar. Pikërisht në këtë kohë, ndoshta edhe për të shmangur abuzime të ndryshme, pikërisht në këtë kohë ne kemi qenë në presion më të madh që të shpërndajmë maksimumin e energjisë. Pra nuk është se mungon energjia elektrike. Nuk është se ka shenja që së afërmi mund të ketë probleme të furnizimit me energji elektrike. Pra dhe kur ka ndërprerje nuk janë të natyrës së kufizimeve, por të nevojës së përballimit të avarive. Nuk bëhet fjalë absolutisht për kufizime. Rrjeti shqiptar, sistemi elektroenergjetik shqiptar ka të siguruar të gjithë kilovatët që nevojiten për furnizimin e konsumatorëve shqiptar. Çdo ndërprerje është qoftë kjo në prodhim vendas, qoftë nëpërmjet importit. Edhe nëpërmjet importit, ajo është e ndarë pastaj sa prodhohet nga prodhimi vendas, janë problemet korporatës elektroenergjetike. Ajo çka unë mund të them si drejtues i CEZ-it është që ne nuk kemi asnjë lloj pengese dhe asnjë lloj vështirësie për të furnizuar konsumatorët. Zoti Admirim, është vënë edhe në kryeqytet, edhe në qendrat kryesore të banuara që ka një shtim të numrit të ndërprerjeve të energjisë elektrike. Ajo çka unë theksova më sipër duhet pasur parasysh. Rrjeti i shpërndarjes te ne po transmeton i mbingarkuar energji. Duhet pasur parasysh që nga ana e konsumatorit shqiptar, energjia elektrike përdoret për gjithçka. Në këto ditë tepër të ftohta, unë po të them që mbi 90% e konsumatorëve ngrohen nëpërmjet energjisë elektrike. Pjesa më e madhe e rritjes konsumit dhe rritjes ngarkesës është sigurisht në qendrat më të mëdha urbane, në Tiranë dhe Durrës. Ky është fakti që pajisjet, duke punuar në një regjim të tillë mbi ngarkesë, sigurisht predispozicioni për të ndodhur avari apo ndërprerjet e paplanifikuara është më i madh. Ajo çka unë theksova dhe që duhet kam kënaqësinë të them është se
numri i avarive krahasuar me vitet e mëparshme është më i vogël dhe ajo çka është më e rëndësishme, avaritë riparohen në një kohë shumë të shkurtër. Nëse një vit më parë, mesatarisht CEZ-i i duhej 9 orë për të riparuar një avari, mesatarisht në të gjithë vendin, sot momentalisht një avari, koha mesatare për eliminimin e një avari është 4 deri në 4.5 orë. Zotëhet Meri, me të drejtë publiku që na ndjek mund të pyes që avaria ka kosto shumë të madhe për të realizuar dhe për ta sjellë si thua energjinë elektrike në kohën e dur në familjet shqiptare. Mund të shmangeshin shumë mirë avaritë duke bërë investime më shumë brenda rrjetit. Pse nuk ka arritur dot rrjeti shqiptar të arrijë në një nivel të tillë që të përballojë edhe problematik tillë, edhe një kërkesë në rritje, edhe vështirësi për shkak të modit keq? Unë kam mendimin që situata e theksova është më e mirë se sa në vitet paraardhëse, megjithatë duhet jemi të ndërgjegjshëm në gjendjen në të cilën ndodhet rrjeti. Jo vetëm që duhen shumë investime, por duke lënë më njanë vlerën, po themi, monetare të investimeve, sigurisht që duhen disa vite që rrjeti shpërndarjes. Sa investime ka bërë CEZ pikërisht që nga momenti i parë që mori? Që nga momenti që CEZ ka marrë në dorëzim operatorin në sistemin e shpërndarjes, investimet konforme dhe planeve të miratuara nga investimi nëpërmjet të endit rregullator të energjisë, kapin një shifër rreth 75 milion euro. Kurse planet tona të investimeve për 3 vitet në vazhdim, 2012, 2013 dhe 2014, të miratuara nga endi rregullatori i energjisë, arrin një shifër rreth 150 milion euro. Domethënë CEZ do të investojë në 3 vitet e ardhshme në rrjetin e shpërndarjes në Shqipëri rreth 150 milion euro. Këto investime... Sa përqind, nëse mund të bënim një vlerësim në përgjithësi, sa përqind mund ta kemi përmirësuar rrjetin në krahasim që nga momenti i parë që CEZ Shpërndarje mori operatorin deri më sot që flasim? Unë them që ka një përmirësim më shumë se 30% të performancës, më shumë se 30% performancës së rrjetit dhe të krahasuar me 2 vitet e fundit, sepse unë e theksova edhe në fillim. Kjo strukturë e re që u implementua në Shqipëri nga CEZ-i, bëri për të mundur për herë të parë që ne të monitorojmë rrjetin e shpërndarjes, të monitorojmë situatën në rrjet, të monitorojmë sa avari kemi, cili është numri i avarive, cili është numri i konsumatorëve pa energji, cilat janë arsyet, a janë për probleme të CEZ-it, a janë për probleme të teknike, jo teknike, kështu me radhë, do të flasim për to edhe në vijim, po kam një pyetje në kuadër edhe të emrimit tuaj ditën e sotme. Bëhet fjalë për një nevojë të përmirësimit performancës edhe me një riorganizim të brendshëm. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Kjo është e vërtetë. Domethënë, pasi ka kaluar një periudhë, po themi, rreth 2 vjet e gjysmë të prezencës së CEZ-it në Shqipëri, sigurisht që ato çka përmenda unë më sipër janë arritjet e CEZ-it, por duhet të jemi të ndërgjegjshëm, aq më tepër te konsumatori është i ndërgjegjshëm që CEZ ka shumë për të përmirësuar, sigurisht. Dhe një nga këto synim në këtë rrugë për përmirësimin e situatës, nga ana e menaxhmentit të lartë të kompanisë janë marrë disa vendime të rëndësishme, disa ndryshime të rëndësishme strukturore në kompani. Pikë pari është vendosur që të tërhiqet menaxhmenti shqiptar në organet vendimmarrëse. Pra drejtuesit nga të huaj të jenë shqiptar. Gradualisht do të jetë shumë e madhe përqindja e menaxherëve shqiptar të cilët do të jenë pjesë e vendimmarrjes kompanisë. Më parë në vendin tuaj ka qenë një huaj? Po, në vendin tim ka qenë. Së dyti, sa po ka filluar të implementohet dhe një lloj strukture tjetër, apo 4 drejtori rajonale për marrëdhëniet. Është një strukturë e re dhe të gjitha këto ndryshime strukturore, qoftë tërheqja e menaxherëve shqiptar në menaxhmentin e lartë, qoftë edhe shtesa e këtyre 4 drejtorëve rajonal për marrëdhëniet, të cilët do të jenë përgjegjës jo vetëm për të monitoruar gjithë aktivitetin e kompanisë në rajonet e tyre respektive, por do të jenë përgjegjës për të qenë më pranë, që kompania të jetë më pranë konsumatorit, do të jenë përgjegjës sidomos për marrëdhëniet që kompania duhet të ketë me pushtetin lokal dhe me pushtetin qendror, sidomos me pushtetin lokal në këto rajone. Këto të gjitha synojnë që strukturat e CEZ-it të përshtaten, të adoptohen dhe të përshtaten sa më mirë me realitetin shqiptar, që është e para. Dhe e dyta ajo që drejtori i ri i CEZ Albania, zoti Jaroslav Macek, përmendi në konferencën e shtypit ditën që mori detyrën, para rreth 2 javësh. Synimi kryesor i CEZ-it në periudhën vazhdim do të jetë afrimi me konsumatorin, qasja me konsumatorin, me klientin. Janë bërë hapa përpara, janë krijuar 46 qendra të reja të kujdesit për klientin gjatë kësaj periudhe, po sigurisht ka vend për përmirësim. Dhe pikërisht këto adaptime të strukturës, bazuar në parimet më të mira që CEZ Group ka, sepse CEZ është një nga kompanitë më të fuqishme elektroenergjetike që operon në shumë vende të tjera të Evropës, juglindore dhe qendrore. Të gjitha këto pra do të shojnë që kjo strukturë të përshtatet sa më mirë me realitetin. Pra në emër të eficiencës dhe efikasitetit, më shkuptosh.
Jo pa qëllime a bërë edhe këtë pyetje sepse me ç'kuptoj edhe vizita e zotit Vanish në Shqipëri bëhet në këtë kuadër. Zoti Vanish, ju jeni shef i ekspertëve ndërkombëtar të CEZ Group. Cili është qëllimi për cilin keni ardhur në Shqipëri? Ano, mým úkolem je vést expertní tým, který je složen zhruba 9 členů. Detyra ime është që këtu në Shqipëri së bashku me një grup prej 9 njerëzish të punojmë së bashku. Jsou to experti na jednotlivé procesy, jako například distribuce, měření, ztráty, investice. Janë ekspertë të cilët merren me fusha të ndryshme si investimet, humbjet në rrjet e tjerë. A hlavním cílem je hlavně zlepšit komunikaci se zákazníkem. Dhe një nga detyrat tona kryesore është që të përmirësojmë komunikimin dhe marrëdhënien me klientin. Si e konsideron zoti Vanish eksperiencën e deri më tanishme të CEZ Shpërndarjes? A ka një vlerësim për të? Expertní tým působí v Albánii již nějakou dobu a začali jsme vyhodnocovat veškeré problémové oblasti, které byly zjištěny. Një pjesë e grupit të cilin unë drejtoj ka kohë që punon në Shqipëri dhe këtu kemi mundur të njohimi me disa nga problemet të cilat janë evidente. Teď sbíráme data, aby jsme mohli správně fakturovat, aby jsme mohli evidovat jednotlivé požadavky zákazníků. Për momentin jemi duke mbledhur të dhëna sa më shumë në mënyrë që t'i ofrojmë klientëve një shërbim sa më të saktë. A mohli tak zlepšit jednotlivé procesy, které nově nastavujeme. Në mënyrë që të riparojmë dhe të vendosim procese të reja të cilat do na ndihmojnë në të ardhmen. Natyrisht për përmirësuar kam parasysh të cilësimin e furnizimit me energji elektrike dhe raportin me klientin. Po këtë të cilësonte si çështjen më emergjente për ndërhyrje zoti Vanish në këtë aspekt? Opravdu prioritou číslo 1 je komunikace zákazníka na customer care. Prioriteti i parë numër 1 të cilit ne kemi vënë detyrë vetes është komunikimi me klientin në pikat tona të kujdesit ndaj klientit. Chceme zlepšit hlavní v podstatě komunikaci se zákazníkem ve vztahu k evidenci hlavně jeho žádostí o nová připojení. Pikërisht duam që të përmirësojmë dhe të jemi sa më të saktë në ato që klientët kërkojnë ndaj nesh. A hlavně chceme zlepšit proces nového připojení a investic. Duam që të përmirësojmë procesin e lidhjeve të reja dhe investimet. A dalším cílem je řádná fakturace ke klientovi. Objektivi tjetër ynë është një faturim i rregullt ndaj klientëve. Dhe sa do të qëndrojë në Shqipëri zoti Vanish dhe ekipi i tij? Působit minimálně 6 až 12 měsíců. Në Shqipëri do jemi nga 6 deri në 12 muaj. A dále dle potřeb nového managementu. Dhe më pas sipas nevojës që do ketë menaxhimi i lartë i këtushëm. Me sa kuptoj, zoti Admirim, bëhet fjalë për një proces gjithëpërfshirës, të gjithë strukturës, në emër të përmirësimit të cilësisë, të raportit me klientin dhe natyrisht shmangjen e humbjeve në rrjet që janë shumë të rëndësishme. Flasim për këto të fundit. Sa janë sot humbjet teknike dhe jo teknike në rrjet? Humbjet teknike në rrjetin e shpërndarjes janë rreth 15% dhe duke shtuar dhe një pjesë tjetër të humbjeve. Sa janë përmirësuar që nga koha kur CEZ Shpërndarje mori? Janë përmirësuar me rreth 7%, që në kohën kur CEZ Shpërndarje ka marrë. Këto ishin humbje teknike. Sigurisht që në rrjetin e shpërndarjes ka dhe humbje jo teknike. Ajo që ka zoti Vanish përmendi dhe është vërtet një ndihmë e madhe që kompania mëm po themi bën CEZ Shpërndarje. Asistenca e këtyre ekspertëve apo edhe vetë shefit të grupit e ekspertëve për menaxhimin e kësaj situate. Sigurisht që ka dhe humbje jo teknike. Humbjet jo teknike janë pikërisht ato mos pagesat e energjisë apo vjedhjet e energjisë elektrike. Sigurisht që ne kemi vendosur që të përmirësojmë vazhdimisht dhe do të përqendrohemi në uljen e humbjeve, qoftë edhe jo teknike, nëpërmjet investimeve që do të kryejmë kryesisht në rrjetin e tensionit të ulët. Ne paralelisht vazhdojmë që të investojmë në tensionin e mesëm, po nëpërmjet investimeve në rrjetin e tensionit të ulët. Unë do të përmendja një fakt të vogël. Gjatë periudhës që CEZ ka qenë këtu është bërë një projekt dhe një pjesë zonës së bathores, e cila është një zonë informale dhe duhet pranuar që rrjeti i shpërndarjes ka qenë në kushte jo shumë të mira.
pikërisht në zonën e Bathores, si rezultati investimeve që ne bëm në rrjetin e tensionit të ulët në një pjesë të kësaj zone, dhe si vjet shumë shpejt në mars ne do të fillojmë një projekt që në gjithë zonën e Bathores të shtrihet rrjeti i ri ABC që ne e quajmë, rrjeti gërshet nëpërmjet përcjellësave kabllor ajror për të tensionit të ulët. Kjo do të shoqërohet, përvoja ka treguar që kjo ka dy aspekte. Aspekti i parë që ul mundësinë e abuzimit me energjinë elektrike nga ana e konsumatorit, sigurisht që ul humbjet dhe rrit të ardhurat e kompanisë, sepse vilet energjia elektrike. Dhe e dyta që nuk duhet harruar dhe që është shumë e rëndësishme për këta konsumator, përmirësohet në maksimum cilësia e furnizimit me energji elektrike. Pikërisht këto investime sigurojnë të dyja. Domethënë, konsumatori do të ketë një cilësi shumë më të mirë të furnizimit me energji elektrike dhe këtë pjesa e Bathores, e cila është furnizuar nëpërmjet rrjetit 20 kV dhe investimit të ri ABC që unë përmenda pak më sipër, e ka provuar, këtë do të bëjmë në pjesën tjetër. Dhe kjo do të bëhet gradualisht në të gjithë vendin. Domethënë, kjo është synimi kryesor që kompania ka nëpërmjet implementimit të planit të investimeve 3 vjeçar 2012, 2013, 2014, është përmirësimi, ulja e nivelit të humbjeve nëpërmjet investimeve kryesisht në rrjetin e tensionit të ulët, për sa i përket kësaj pjese. Sigurisht që kompania do të investojë në ndërtimin e fidrave të rinj 20 kV në gjithë territorin e vendit dhe patjetër dhe të nën stacioneve të reja. Kur i keni këto projekte, për çfarë periudhe bëhet fjalë? Këto unë e përmenda. Ky është projekti, unë do ta quaj, janë strategjia afat shkurtër apo diçka afat mesme e kompanisë. Plani i investimeve 3 vjeçar i cili është miratuar brenda këtij 3 vjeçari. Pra këto që ju më treguat janë brenda këtij 3 vjeçari. Ajo që unë përmenda rreth 150 milionë euro do të jetë brenda këtij 3 vjeçari. Ne folëm për nevojën e përmirësimit të cilësisë së furnizimit me energji, të marrëdhënieve me klientin, për të shmangur humbjet. Por gjatë se paguajmë pak më shumë se ç'duhet dritat. I referohem këtu një shqetësimi që vjen në formë të vijueshme edhe në kontaktet zakonshme që kemi me njerëzit përdit, mbi faturimi. Ose faturimi jo i drejtë. Ka njerëz cilët janë kohën se faturat vinë shumë të fryra se ç'janë. Ka një tendencë mbi faturimi, presupozohet qoftë edhe në muajin që sapo kemi mbyllur. Kam dëgjuar goxha ankesa, jo pak. Tani unë do të thosha që edhe këtu nuk dua që të përsëris veten, por edhe këtu dua të them që për sa i përket këtij problemi kompania ka jo vetëm që është përmirësuar në përgjithësi situata e faturimit apo e leximit matjes, por nga ana tjetër duhet pasur parasysh që kompania tani ka futur një risi, pikërisht këto 46 qendra të kujdesit për klientin dhe synimi kryesor që kompania ka për të qenë sa më pranë konsumatorit, sigurisht që do të çojë drejt përmirësimit të kësaj situate. Gjatë kësaj periudhe janë bërë rreth 5 milionë euro investime në sistemin e matjes. Rreth 2 milionë euro janë investuar në matje në distancë, e cila është një matje shumë moderne dhe që nuk lë absolutisht mundësinë e abuzimit qoftë nga konsumatori i pandërgjegjshëm, qoftë edhe nga qezi, dhe të gjithë bizneset e mëdha janë të pajisura me një sistem të tillë matje. Me matje e cila lexohet në distancë dhe çdo ndërhyrje që mund bëhet në matje sigurisht që legjurëm dhe lehtësisht e verifikueshme. Kurse një investim tjetër i madh, pjesa tjetër e investimit është bërë për leximin e konsumatorëve në tension të ulët, apo projekti Majavis, i quajtur Majavis. Ajo është një pajisje e vogël, PDA, e quajtur, të cilën e përdorin të gjithë lexuesit dhe transmetojnë të dhënat në distancë. Çdo matës lexohet nga lexuesi nëpërmjet këtij aparati dhe të dhënat transmetohen në distancë. Po ka një frikë që ka një konflikt interesi në mënyrën e kolaudimit. Atë do të thosha. Të dhënat transmetohen në distancë. Nga anë sigurisht që ajo ka dhe një pajisje GPS, çdo pajisje e tillë, e cila na jep të gjithë ne menaxherëve të kompanisë që të kontrollojmë nëse lexuesi është vërtet në vendin ku po lexon matësin, apo është diku tjetër, apo është diku në kafe, apo është në shtëpinë e tij, apo dhe shënon numra fiktiv. Sigurisht që probleme ka. Probleme ka, janë gabime njerëzore të lexuesve, kuptohet, ndoshta vështirësia e fillimit e përdorimit të këtij aparati, po unë kam përshtypjen që kjo vështirësi tani ka kaluar. Sigurisht ka gabime njerëzore, po ka dhe gabime të lexuesve. Kolaudimi, vulosja, matëzve kolaudimi, vulosja është zgjidhur me legjislacionin shqiptar. Unë di që kjo i përket më tepër pjesës ligjore, pjesës ligjore të kompanisë, po di që që shteti shqiptar ka miratuar një ligj dhe është një kompani e licencuar, e cila bën kolaudimin e të gjithë aparatëve matës, që do të instalohen tek konsumatori dhe nëse konsumatori ka vërejtje apo ankesa për saktësinë e aparatit të tij matës, është kjo kompani që bën këtë vlerësim. Kjo është e uazuar nga legjislacionet më moderne ndërkombëtare dhe kjo krijon e ul në minimum mundësinë e abuzimit apo e shmang konfliktin e interesit që kompania që shpërndan energjinë të kontrolloj vetë dhe sistemin e matës. Në rast se një qytetar sot ka shqetësimin se fatura që i ka mbritur është e tepër krahasuar me konsumin e energjisë elektrike që
A i ka patur. Në rrasë se unë Sonila, sot do të ankohem për faturën time të energjisë, që është shumë e lartë se shumë kam konsumuar. Atër procedura jonë ligjore është që çdo qytetar ka të drejtën e ankimimit në qendrat e kujdesit për klientin. Çfarë do të bëju në këtë rast? Do të paraqitesh në qendrën e kujdesit për klientin dhe do të japësh ankesën, do të paraqitesh ankesën që ke. Atëherë nga ana jonë merren me një herë masat dhe ka afate kohore të shkurtra për zgjidhjen e problemit për të dhënë përgjigje çdo konsumatori. Nga ana jonë bëhet verifikimi në vend i leximit, i konsumit, i faturës dhe gjithçka. Nëse problemi është më i thellë dhe ka pretendim se sistemi i matës apo aparati i matjes nuk ka saktësinë e dur, atëherë është që nga në vitin 2012 ka hyrë në fuqi ky ligj që është një kompani e tretë e licencuar, e pavarur, e cila bën testimin e aparatit matës dhe sigurisht asaj. Raportet që keni qoftë me korporatën elektroenergjetike shqiptare, me operatorin e sistemit të transmetimit, vështirësitë shpeshherë financiare që dalin në pah në marrëdhëniet midis entiteteve, le të themi, a janë të zgjidhura dhe sa mund të bëhen pjesë problemi në të ardhmen? Unë them që janë në rrugën e zgjidhjes. Janë në rrugën e zgjidhjes. Me korporatën elektroenergjetike shqiptare dhe aq më tepër edhe me operatorin e sistemit transmetimit ne kemi marrëdhënie bashkëpunimi shumë efikase dhe shumë të mira. Ne kemi krijuar, për herë të parë është krijuar një grup i përbashkët, i cili do të ndjek strategjinë dhe zhvillimin e rrjetit në Shqipëri. Duhet pasur parasysh që planet e investimeve që bën CEZ apo planet e investimeve që bën OST-ja për zhvillimin e rrjetit në Shqipëri nuk mund të jenë të pavarura nga njëra tjetra. Dhe është hera e parë që krijohet një grup i përbashkët, një ekip i përbashkët me menaxher dhe teknik më të mirë, qoftë njërës kompani, qoftë dhe tjetrës, të cilat po bëjnë studimin e rrjetit dhe që po japin prioritetet dhe po koordinojnë investimet. Nëse OST do të investojë në linjat e tensionit lartë, ne sigurisht që do të ndjekim investimin e saj me në stacionet, me linjat e tensionit mesëm, me linjat e tensionit ullët dhe kështu në vazhdim. Pra marrëdhëniet janë me të dyja korporatet, janë marrëdhënie bashkëpunime dhe marrëdhënie shumë të mira. Meqense enti regulatori i energjisë në këtë rast, le të themi, është në anën e konsumatorit për të bërë ai si thua shmbrojtësi i të drejtave të tyre sa herë që vjen çështjet ligjore midis palëve, edhe një kontratë e re tashmë ka hyrë në fuqi midis CEZ dhe konsumatorit. Sa efektive dhe çfarë ka përmirësuar kjo kontratë? Patjetër, kjo kontratë ende regulatori është në pozicionin e arbitrit dhe unë mendoj që e ka luajtur shumë mirë pozicionin e arbitrit midis kompanive dhe midis interesave të qytetarit. Kontrata e re është diskutuar gjithësisht rreth 6 muaj në grupet qoftë të konsumatorëve, qoftë grupet e interesit, qoftë grupet që përfaqësonin bizneset në të gjithë vendin. Personalisht kam qenë dhe në Fier, dhe në Shkodër, dhe në Durrës, dhe në Sarand. Kemi marrë takime të iniciuara nga në endit regulator të energjisë. Çdo palë ka pasur vërejtjet e veta dhe si përfundim është arritur në atë kontratën. Kontrata ka disa element bashkohor, ka disa element shumë të mirë, të cilat nga njëra anë i detyrojnë konsumatorin që të jetë korrekt, kuptohet me kompaninë shpërndarëse dhe me legjislacionin shqiptar, por nga ana tjetër ajo që unë dua të theksoj është që e vën në një pozitë reale kompaninë CEZ Shpërndarje për të përmbushur detyrimet që CEZ Shpërndarje ka qoftë ndaj shtetit shqiptar, qoftë dhe ndaj konsumatorit shqiptar. Aty ka penalitetet të qarta për rastet e ndërprerjeve të energjisë elektrike. Dëm shpërblime në rastet e ndërprerjes apo cënimit të furnizimit. Janë kategori të ndara, ato janë mbi bazë vjetore, vlerësimi që bëhet, është marrë nga legjislacioni bashkohor, modern, evropian. Për të rregulluar këtë marrëdhënie midis CEZ-it dhe konsumatorëve. Dhe kuptohet që ato duhen ndarë, duhet parë problemi se a janë ndërprerje nga fatkeqësitë natyrore apo janë ndërprerje të shkaktuara nga palë të treta, që duhet jemi të ndërgjegjshëm të gjithë që shumë defekte që ndodhin në zonat urbane, sidomos janë si rezultati i dëmtimit të linjave kablore që na bëhen ne nga palë të treta. Sigurisht që kjo i rregullon të gjitha këto marrëdhënie dhe unë them që zbatimi i këtij legjislacioni dhe i kësaj kontrate do të ketë ajo një rol të madh në përmirësimin e situatës. Një pyetje, a janë këto arsye të treta që mund të çojnë edhe në rëndimin e dorës pak në faturimin e konsumatorëve? Absolutisht nuk ka asnjë. Nuk ka absolutisht asnjë lidhje. Me këto nëse dëmtohet nga të tretë, ne kemi procedura shumë të qarta si kompani. Nëse firma private, kompani private dëmtojnë pajisjet tona, ato janë detyruara të dëmtojnë dhe sigurisht që nuk kemi pasur ndonjëherë. E qartë. Do të rikthehem përsëri me zotin Vanish, sepse po flasim për një proces kaq gjithëpërfshirës, por nuk e di se sa ka ndihmuar kjo filozofi që po implementohet në Shqipëri tek CEZ Shpërndarje dhe tek simotrat e CEZ-it në vende të tjera të Europës. Je potřeba říct, že expertní tým má mezinárodní zkušenosti. Působili jsme jak v Bulharsku, tak i v Turecku a nyní v Albánii.
Duhet thënë që grupi me të cilin punoj ka eksperiencë në vende si Bullgari, Turqi dhe së fundmi jemi këtu në Shqipëri. I v těchto jednotlivých zemích jsme právě začali od terénu. Dhe në këto vende kemi punuar duke filluar nga terreni, kde jsme začali zjišťovat aktuální data a problémy jednotlivých oblastí. Dhe nga terreni mundohemi të gjejmë probleme të cilat e shqetësojnë kompaninë. Na základě zjištěných problémů v odběrných místech Në momentet që evidentojmë problemet në terren që na shqetësojnë, jsme začali nastavovat jednotlivé procesy, které jsou na to navázány. fillojmë rregullimin dhe përmirësimin e proceseve të cilat lidhen me këto probleme. Tak tomu je i teď v Albánii. E njëjta gjë po ndodh edhe në Shqipëri. Jak jste viděla, sbíráme teď data v odběrných místech. Siç e pat edhe vetë, ne jemi me ekspertët tanë duke mbledhur të dhëna në terren, kde jsme zavedli právě nové funkcionality do terminálu pro odečítače. Duke përmirësuar mënyrën e leximit dhe tashmë kemi vënë një sistem të ri në përdorim, tak aby jsme právě zlepšili fakturaci ke vztahu k zákazníkovi. Në mënyrë që të krijojmë një sistem faturimi sa më të saktë kundrejt konsumatorit. A nestávaly se incidenty typu špatný odečet. Dhe që të mos ndodhin gabime të tipit leximi gabuar. V současné době budeme pořizovat i v odběrných místech. Në ditët e fundit jemi duke bërë këto kontrolle në shkallë më të gjerë. Fotografie odečtů. Duke mbledhur gjithashtu dhe fotografi nga vendet të cilat mendojmë që janë problematike. Tak, aby jsme správně a validně vyfakturovali. Në mënyrë të tillë që të bëjmë një faturim sa më të saktë. A zákazník dostal fakturu za spotřebu, kterou skutečně spotřeboval. Dhe duam të arrijmë që çdo klient të marrë faturën të cilën ai ka harxuar. Dalším cílem je zkvalitnit právě dodávku elektřiny do jednotlivých odběrných míst. Gjithashtu duam të përmirësojmë dhe transmetimin e energjisë në pranë konsumatorit, deri te konsumatori. Kde hlavním dalším cílem je snížení ztrát právě v daných oblastech. Ku detyrë kryesore jona është dhe ulja e humbjeve në këto vende. Kde právě tyto ztráty způsobí špatnou kvalitu dodávky elektřiny. Duke qenë se humbjet në sistem janë të lidhura ngushtë dhe me shërbimin të cilin ne u japim klientëve. Duke marrë parasysh të gjithë këta faktorë, ku renditet Shqipëria, po flas në vendet e Europës juglindore, ndoshta edhe të rajonit, përse i takon cilësisë furnizimit dhe ku synon CEZ grupi ta çojë? V každé zemi se máme co učit a tak jsme se naučili některé věci v Albánii. Gjithmonë kemi gjëra të cilat ne duhet të mësojmë dhe ju siguroj që në Shqipëri kemi mësuar gjëra të reja. V expertním týmu jsou lidé, kteří pracují zhruba 35 let na distribuci třeba. Në grupin e ekspertëve ka njerëz të cilët kanë 35 vjet që punojnë në sistemin energjetik. A právě při mezinárodních akcích, kterých jsme se účastnili, kde jsme nastavovali jednotlivé procesy, të cilët janë duke bashkëpunuar me njerëzit e CEZ-it në Shqipëri për të vendosur sistemin në punë dhe për të vendosur standarde të reja. Jsme zjistili jednotlivé problémy v daných zemích. Dhe për të zgjidhur probleme ashtu siç kemi zgjidhur dhe në vende të tjera. V každé zemi nás opravdu trápí ztráty elektrické energie. Pothuajse në çdo vend ku ne operojmë na mundon humbja e energjisë në sistem. Mezi nejsofistikovanější neoprávněné odběry, které jsme zjistili, se řadí Bulharsko na první místo. Për sa i përket vjedhjes së energjisë, deri tani kemi Bullgarinë në vend të parë. Pak je Rumunsko, Turecko. Pastaj kemi Rumaninë dhe Turqinë. Česko. Čekinë. A co se týká objemu na ztráty, tak je Albánie. Po për sa i përket humbjeve më të larta, Shqipërinë mund ta vendosë në vend të parë. Atëherë unë shpresoj që bëm një pasqyrë të asaj ku jemi, shpresoj që të ndryshojë kjo gjë shumë shpejt, të përmirësohen treguesit në të gjithë nivelet, që konsumatorit ketë energji me cilësinë dhe me çmimin e duhur. Faleminderit zoti Vanesh për prezencën tuaj në këtë bisedë.
Të nderuar teleshikues, po e ndërpres të lidhjen me zotin Vanish, i cili ishte edhe shef i ekspertëve ndërkombëtar mbritur pranë CEZ Group, shumë premtime nga zoti Vanish. Natyrisht që dhe ju bëni premtime sepse sapo keni marrë detyrën e drejtorit menaxhues, më përmendë disa prej projekteve më të rëndësishme, sa do të arrini të shmangni subjektivizmin që sot karakterizon vlerësimin që ka konsumatori lidhur me performancën e CEZ-it. Unë shpresoj që me planet që ne kemi, me projektet që ne kemi, deri në fund të vitit situatat këtë ndryshuar në mënyrë rrënjësore. Kë quani rrënjësore? Që të jetë minimizuar në maksimum ankesat e qytetarëve për sa i përket leximeve të gabuara apo mbi faturimeve. Gjithashtu ne nuk kemi plan vetëm për ato investime që unë përmendam sipër, qoftë në tensionin e mesëm, qoftë në tensionin e ulët. Nga në CEZ Shpërndarje janë dhe disa projekte shumë të rëndësishme për të implementuar gjatë këtij viti. Një nga ato që unë nuk doja që ta lija pa e përmendur, është një problem që kompania aktualisht ka dhe që është trashëguar nga koha kur kompania ka qenë shtet. Nuk ka një azhurnim të saktë të situatës në terren. Nëse kemi disa linja të tensionit mesëm, në të cilat janë të lidhur shumë gabina dhe shumë konsumator në sistemin ton, në hartat tona apo në sistemin ton, ne nuk e kemi të precizuar se cilat gabina janë të lidhura në njërin linjë dhe cilat gabina janë të lidhura në linjën tjetër, dhe cilët janë konsumatorët e lidhur në një gabinë dhe cilët janë konsumatorët e lidhur në një gabinë tjetër. Kjo sigurisht që të çon në një amulli, po themi, përsa i përket problemeve tona të brendshme që ne të përcaktojmë cilat janë zonat me humbje më të larta, cilat janë zonat ku abuzohet me energjinë elektrike, për të përcaktuar prioritetet tona për investime dhe për të përmirësuar situatën e përgjithshme. Kështu që si vjet ne kemi një projekt që unë do ta konsideroja më të rëndësishmi që CEZ-i ka përsa i përket problemeve të tij të brendshme. Është pikërisht problemi një azhurnimi të saktë të kabinave që i përkasin një linje dhe të konsumatorëve që i përkasin kësaj kabine dhe këtyre linjeve. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të pastrojmë të dhënat tona, ne mund të dimë se ku, duke vendosur macat e bilancit në çdo linjë të tensionit mesëm, macat e bilancit në çdo gabinë, ne mund të kemi të dhënat të qarta dhe projekti ynë është që në fund të këtij viti gjithë ky proces të ketë përfunduar. Dhe vetëm atëherë ne mund të themi se cilat janë humbjet, mund të themi realisht se cilat janë humbjet e sakta në këtë linjë, cilat janë humbjet e sakta në këtë gabinë. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të përcaktojmë prioritetet tona se ku duhet investuar dhe se ku duhet vendosur normalisht. Mund të më jepni një afat se kur shqiptarët mund të kenë energji pa ndërprerje, pa njoftimet e zakonshme të remonteve që për tërës realizohen edhe në periudha kur energjia duhet më tepër, me çmimin e duhur. Atëherë, unë mund të them që situata është përmirësuar dhe do të vazhdoj që të përmirësohet. Kur thuhet që shqiptarët kanë energji pa ndërprerje, unë do të thosha që përgjithsisht ne kemi energji pa ndërprerje. Avarit riparohen në kohë të shkurtra, sigurisht që avari do të ketë. E theksova dhe më parë, duhet ta theksoj edhe tani. Avari kanë ndodhin jo vetëm në vendin tonë ku situata e rrjetit është shumë e amortizuar se sa në vendet të zhvilluara të Evropës, avari ndodhin. Kur do ta heqim këtë pretekst? Që rrjeti është i amortizuar. Kur mund të jepet një afat? A mund të japim një? Jo, ajo çka unë mund të them, nëse unë mund të them që sot ne na duhet rreth 4.5 orë mesatarisht për të riparuar një avari, dhe kuptohet që në zonat urbane avaria mund të riparohet brenda 2-3 orësh dhe në zonat rurale. Unë do të thosha që deri në fund vitit me këto ritme ne do ta çojmë në 2 deri në 2.5 orë kohën mesatare të riparimit një avarive dhe do të ulim në minimum numrin e ndërprerjeve në. Po kur do të themi më kusuret e rrjetit do të kenë përfunduar? Rrjet i amortizuar apo rrjet kur? Gradualisht situata do të përmirësohet nëpërmjet investimeve dhe unë them që vit pas viti situata do të jetë shumë e mirë. Ajo çka është e rëndësishme, unë besoj që çdo qytetar e ndjen që sot është shumë më mirë se çka qenë një vit më parë për sa i përket cilësisë furnizimit dhe kohës furnizimit me energji elektrike. Faturën po e lëm pak më njëherë. Edhe fatura sigurisht do. Sepse xhepi, po sigurisht aty në fund të ditës xhepi është ka patur jo pak raste kur kemi dëgjuar edhe familje të cilat janë në nevojë ose pensionistë që kanë të vështirë për përballuar. Prandaj dhe fatura bëhet një. Më e rëndësishme për mua është jo vetëm që situata është përmirësuar, por që CEZ ka ngritur infrastrukturën e duhur për të dhe kanalet e duhura që problemi të përcjellet atje. Kjo është më e rëndësishme. Pra çdo kush që infrastruktura është ngritur, situata është përmirësuar, unë them që në ritmet që ne po ecim shumë shpejt situata do të përsa i përket mbi faturimit apo leximeve të gabuara do të përmirësohet. Kurse çdo qytetar sot duhet jetë i ndërgjegjshëm që ka më shumë energji elektrike se në vitet paraardhëse dhe sigurisht që do të ketë shumë më tepër dhe cilësi shumë më të mirë furnizimi në kohën
pasart. Ne kam dhe unë më të letë për të përpytit, po dhe ju të letë për të përgjigjeni, sepse gjithsesi sa po jeni emëruar drejtor, nuk mund mbani kusuret e atij që shkoj, por natyrisht mund të realizoni premtimet për periudhën që vjen. Unë ju falenderoj zoti Admirim që ishit në studio, ju uroj punë të mbar, natyrisht në këto ditë vështira sidomos, por edhe për gjatë periudhës tjetër kur do të implementoni edhe projektet tuaja. Faleminderit. Nderuar teleshikues, me zotin Admirim Lakra, i cili është edhe drejtor menaxhues i CEZ Shpërndarjes, në një lidhje të drejtë për drejtë me shefin ekspertëve ndërkombëtar të CEZ Group zotin Vanish, ne zhvilluam një bisedë për të kuptuar më shumë lidhur me punën e CEZ Shpërndarjes, për realizimin e projekteve të rëndësishme në kuadër të përmirësimit performancës, nisur kjo me një riorganizim në strukturat e tij të brendshme për të vijuar më pas me përmirësimin e cilësisë së furnizimit me energji elektrike, ndërtimin e një raporti të drejtë midis çmimit dhe cilësisë që ajo vjen te konsumatorët familjar apo biznesit, tek ente publike apo private, dhe mbi të gjitha në sigurimin e një performance e cila do të mund të shmangte në fund të ditës problemet e së kaluarës që kanë shqetësuar gjithnjë shqiptarët. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na keni kushtuar për gjatë minutave dhe orëve të transmetimit tonë. Vjoni të qëndroni në shoqërinë e ABC News për tjera informacione ditës, lajme në korale, të tjerë nga vendi, rajoni dhe botat, pasuruar Rishtazi në departamentin tonë të lajmeve. Shikim të këndshëm bashkë, mirupafshim.